Duket se kohëve të ngrota me diell në këtë vjesht të parë po u vjen fundi. Reshjet të dendur e shiu dhe breshëri kanë përfshirë qytetin e Elbasanit mes ditën e sotme. Shiu i rëmbyeshëm i shoqëruar me erë të fortë dhe breshër krijoi probleme në lëvizjen e qytetarëve, të cilët u gjendën të papërgatitur. Bëhej fjalë për një breshër jo të përmasave të zakonshme për vendin tonë, por të paktën, sipas informacioneve të marra, nuk janë raportuar probleme të mëdha. Por në tërësi, moti i keq ka sjellë në disa zona edhe problemet e para, ku përjashtim nuk bëjnë as disa zona nga qarku i Elbasanit. Raportohet se disa fshatra të bashkisë së Prenjasit janë gdhirë në këtë mëngjes pa energji elektrike. Era e fortë dhe reshjet e dendur e shiu kanë përfshirë të gjithë qarkun, por më problematike është zona e Quksit në Prenjas, ku 10 fshatra nuk kanë energji elektrike. Po ashtu pa energji është edhe pjesa e Mokrës, pjesë e bashkisë së Pogradecit, por furnizohet nga OSHE qarku Elbasan. OSHE bën me dije se përpos defekteve disa stakimeve janë kryer për çështje sigurie. Sa kaq më shumë se 40 fshatra të Juklindjes janë pa energji elektrike këtë të hënë. Probleme ka patur edhe në veri, ku kanë mjaftuar vetëm 30 minuta reshje të dëndura të shiut për të përmbytur pedonalen dhe rrugët e brendshme të qytetit të Bulqizës, kjo për shkak edhe të bllokimit të kursetave.